live the life of a drifter, waiting for the day when I take your hand and sing your songs. Maybe. Un fillova shkollën mushtarake në vitin 1984, për të cilën ndihem krenare dhe sot e kësaj dite, dhe kam bërë karriera nga më të ndryshme, qoftë në intendent të batalioni dhe deri sot ku jam, që jam drejtoreshe bashkëpunimit civil në Ministritë të Mbrojtjes. Që nga jeta civile, dhe më thënë, do të shkputëshe në një farë mënyre nga ajo e përdiqmja, ose 24 orë shile të quajnë. Do të filloje një jetë me regjim gazerna, do të sjoheshe në orën 6 me bori, do të filloje një gjimnastik të detyruar, rreth një orë, që nuk njifte kufi, do më thënë. Kjo ishte shumë e veçantë për një jetë civile, për një moshatare timën, le të themi pa i bët 18 vjeqë. Ushqimi duhet hahej me një farë rregulli, por më e veçanta tjetër ishte disiplina e hekurt. Duhet të përgatiteshe përveç anës fizike që duhet kapje shumë norma, duhet ishe shumë aftë fizikisht, duhet pa tjetër që duhet ishe edhe shumë aftë që duhet të studioje shumë, dhe sidomos pjesa ushtarake dhe si që kanë qënë shkolla që ishin jashtëzakonisht të lodhshme dhe voluminoze. Profesioni ushtarakut është një profesion pak sa i vështirë, për femrat do të thëja që është akoma dhe më i vështirë. Në kalimin e kohës më bëj një pjesë e punës, ashtu si që më tjene dhe shumë punë të tjera, shumë profesionet të tjera. Që në vitin 1967, kur për herë të parë u hapë shkolla ushtarake dhe u rjeshtuan një numër i caktuar, një numër shumë i madh femrash në atë kohë që thyhej edhe një tabu edhe në drejtim të emancipimit. Dhe ka statistika që femrat, do më thënë, i kishin kushtet, po thuj se në kapanonet të njëta s'kishin asë një ndryshim me meshku që ishin në shkollë ushtarake, qoftë nga kushtet të jetesës, qoftë nga mënyra e mësim dhënjës, qoftë nga kushtet të stërvitjes. Gjithë jetën time kam punuar me një përkushtim, kam patur një guxim të jashtëzakonshëm, për të cilën mendoj që shumë gjëra janë edhe të lindura. Kjo rrjedh edhe ndoshta për fatin se unë kam patur dhe babain ushtarak dhe bashkëshortin ushtarak në fillimet e karrierës. Kështu që ndonë se vjen edhe nga familje ushtarake, mund t'jene edhe mbështetja, mund t'jetë edhe geni, mund t'jene edhe shumë gjëra të tjera. Arsyet dhe hapat e karrierës që unë të mendoja që do jem deri këtu. Pa vullnet, pa guxim dhe do të thoja në qoftë se një ushtarak në profesionin e tij shumë të vështirë, një profesion, le të themi, maskullor, për rastin tim një ushtarake, po spati vullnet nuk mund të ecë kurrë përpara. Janë disa aspekte njerëzore, në qoftë se mund të shikojmë barazinë gjinore që mund të ekzistojnë në shumë fusha të jetës. Ekuilibri, do të thoja, durimi, guximi dhe morali mbi të gjitha. Duke qenë të moralshëm, jemi më të aftë, jemi më të pranueshëm nga shoqëria. Po të flasim për rolin e gruas, do të thoja që është momenti më i bukur për një grua. Po të flasim për rolin e një gruaje ushtarake, jashtëzakonisht i vështirë. Po të jesh një grua ushtarake në një familje, është një moment shumë delikat. Për rastin tim, në momentin kur unë jam bërë nën, në vitin 91 me djalin, unë kisha dhe burrin ushtarak dhe vështirësit ishin shumë më të mëdha. Por, do të thoja që me durim, me vullnet, me guxim, përballon çdo lloj vështirësie. Në dhjetor të vitit 2007, në krye të delegacionit të kryesuar nga Presidenti i Republikës Zoti Topi, kemi shkuar në Irak. Ka qenë një ndër udhëtimet më të bukura dhe më të vështira të jetës time. Qëllimi ishte të vizitonim trupat tonë në Irak, kontingenti 11, dhe ishte një periudhë, domethënë periudhë krishtlindjes që donim sa do pak t'ju jepnim një mbështetje psikologjike.
Ishte një moment shumë i bukur. Ministri i mbrojtjes të asaj kohe më bëri një kërkesë që është një mision shumë i vështirë dhe ju jeni grua nuk do ta përballoni. Kështu që mendohuni mirë para se të niseni. Gjatë gjithë jetës time dhe që kur përfundova Akademinë e Mbrojtjes, qëllimi i jetës time ishte që të merja pjesë në një front lufte dhe kryesisht në një ndër misionet paqëruese. Një ndër për të cilën mua mu dha mundësia që të isha dhe unë pjesë e forcave të armatosura në misionet paqëruese në Irak. Unë kam gjithsej 24 vjetë oficere e shërbimit aktiv në forcat armatosura. Gradën e parë e kam marrë në vitin 91, gradën togere dhe gradualisht kam ndjekur të gjitha hapat që janë të përshkruara në ligjin për gradën dhe karrierën në forcat armatosura, 91-71 të vitit 2004, dhe kam ndjekur të gjitha standardet të cilat janë të përcaktuara në ligjë, dhe në shtator të vitit 2010 jam graduar me gradën kolonele. Në të gjithë Europën juglindore, le të themi që jam vetëm unë. Për mua është fat që jam, por nuk më takon vetëm mua kjo, le të themi, kjo grad. Ju takon dhe shumë grave të tjera, për të cilën kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm që në krijimin e shkollës së parë ushtarake. Kjo gradë sot nuk më takon vetëm mua, ju takon të gjithë bashkëpunëtorëve të mi që më kanë mbështetur hap pas hapi deri në ditën e sotme. Jo vetëm për mua, po për të gjithë ushtarakët që nga grada nën toger, që është grada me ult, dhe deri te grada me lartë general lejtnant, që është për ushtrinë shqiptare, duhet ndjekësh një sër hapash dhe duhet të kesh një sër specializimesh të kualifikuara për të cilën është dhe një piramidë që ekziston në ushtri, grad, funksion, vjetërsi, për të cilën ky trekëndsh, në qoftë se një rën hallk nuk plotësohet, nuk mund të përparosh në grad. Për të arritur në gradat e mëdha, duhet patjetër që të kesh, domethënë, ndër të tjera një sër kualifikimesh, çdo ushtarak dhe sidomos në grada dhe funksionet e larta duhet të punojë 24 orë, 7 ditë në javë dhe 365 ditë në vit. Familja ime ka qenë, vazhdon dhe do të jetë gjithmonë frymëzimi im. Bashkëshorti dhe dy fëmijët e mi. Bashkëshorti më ka mbështetur në çdo hap të të karrierës time, ndonëse ka qenë shtylla kryesore që unë që kem në këtë pozicion që jam sot. Do t'i falemderoja për përkushtimin e madh që kanë treguar ndaj meje. Do të veçoja në mënyrë të veçantë djalin tim që shumë herë ka qëndruar me 24 orë në dispozicion për shkak të punëve të ndryshme. Në qoftë se bashkëshorti im mund të ketë qenë i zënë për një aspekt edhe të detyrës së tij, të punës së tij, dhe ndonëse s'ka qenë fare në shtëpi, sa i kam rënë telefonit, djalit ndonë se ka lënë gjithçka për të më qëndruar në dispozicion, ose dhe gocës. Ka patur momente që kam patur lodhje fizike, dhe ndonë se më zhdashur të shkojnë në ndonjë pritje, ose në ndonjë darkë, dhe nga lodhja, si gjithë femra që mundohemi që kemi ndonjë paraqitje, ose t'jemi paraqitshme, mund t'i kem telefonuar gocës që të lutëm me ndonë diçka për mbrëmjen X, ose për pritjen X. Kështu që fëmijët kanë qenë jashtëzakonisht të përkushtuar ndaj meje, bashkë me bashkëshortin tim. Nuk mund të them që jam e egër, por që kam një kërkesë llogarie ndonë se ma ka trashëguar pak uniformë, këtë e kam. Por nuk jam si gjithë nënat e tjera. Me kërkesë llogarie dhe ato e dinë hapin më shumë deri ku mund të ashtrin hapin, deri ku i kanë kërkesat. Do t'isha shumë e lumtur ndonë se ndonjëri t'ishte ushtarak. Por djali mbaroi ekonomikun dhe është diplomuar. Kështu që në një farë mënyre ka bërë zgjedhjen e tij. Goca është në gjimnaz, është e vogël dhe disa herë ka shprehur dëshirën e saj. Kemi qenë në një trajnim në Napoli dhe rastësisht
e kisha me vete dhe i pëlqente shumë që të bëj ushtarake, por unë s'mund t'i imponoj, në qoftë se ka dëshirë do t'isha nëna me lumtur në botë. Për ushtarakët në përgjithësi nuk ekziston fjala frikë. Në qoftë se le të marrim fatkeqësitë natyrore, le të marrim ngjarjet e jashtëzakonshme që kanë qenë gjatë këtyre viteve, le të themi 20 viteve të fundit, por ushtarakët gjithmonë kanë qenë në kryet e detyrës. Le të marrim përmbytjet e fundit që sakrifikonin jetën e tyre në ndihmë të komunitetit, në ndihmë të popullsisë civile. Dhe po ta krahasosh me pjesën dhe profesionet e tjera, fjala frikë tek ushtaraku nuk ekziston. Para 9 vjetësh kur më vdiq babai, e kam patur të vështirë për rreth një vit që sytë e mi të thashin nga lotët. Gjithë jeta, do më thënë, ose le të themi, fëminia që jam rritur, ka qenë për mua një lloj këshille, por ndër këshillat më të vyëra që unë nuk do t'i harroj kurrë. Për të qenë dikush duhet kesh një moral të fortë. Për të qenë dikush duhet t'japish gjithmonë shembullin tënd përpara. Nuk duhet të flasësh vetë, po të flasin veprat e tua. Guess I will always be your soldier of fortune. Ti ke zemër